Për shikuesit që po na ndjekin, sepse për hir të tyre po japim dhe gjitha këto sqarime. Për të qenë korrekt, kujt po i referoheni kur po thuani artist amator? Gjithë artist amator rreth para tyre që kënduan në parlament. Ju po thoni se artistët si Ilir Shaqiri dhe Shkurte Feza janë artist amator? Janë artist që këndojnë mirë, shumë bukur, po edhe amatorët këndojnë shumë bukur. Por janë amator. Edhe kur bëhet fjalë për rëngjet larta, zyrtare, shtetërore, duhet nivelet artistike të Ministrisë së Kulturës të kenë më kujdes. Sepse, UÇK-ja dhe marshi UÇK-s nuk është vetëm i Parlamentit të Kosovës. Nuk është vetëm i Kosovës shtetë sot. Por lufta nuk u bë vetëm. Në qoftë se ka në një direktivë që nuk e duan Edi Ramën ata, nuk e thrasin Ari Vladin, kjo tjetër gjë është, kjo s'manim shumë mu, po mu manim për familjet e dëshmorëve, manim për luftëtarët e lirisë, edhe një vërejtje kam për deputetet e Kosovës që ndodhe në Asavë. Të gjithë pa përjashtim, po sidomos ata luftëtarë të lirisë, që sot janë deputet, ndo njerën për e tyre do t'ishte dalë para podiumit, edhe ti kështë e fillu këngën e marshit të UÇK-s, moj Kosovë, o djep lirie, se edhe fëmija i djepit i kam su këtë këngë. Zotri Vladi, po... Parënderi që në të gjuat edhe miru pashim. Mirë, do të bëjë edhe dy pyetje të fundit dhe të falimderit edhe ty për kohën. Po si kur të merke ftesën për të qenë pjesë e agendës shtetërore në këtë seancë o lemnet organizuar nga Kuvendi, do të pranoje? Po që është kjo pytje, të që kjo pytje më duket pak si provokuse. Jo, do të pranoje, me qenë se po të ishte në programe edhe... Zonjush, enderuar. Po. Unë pa aftes kam shkuar, kam kënduar vetëm atëherë kur ka qenë luft. Ta shi që shteti o shtet, duhet pa tjetët që të mëftoj, edhe ftesa do t'isha, knasia më madhe ishte nëse kjo ftes. Por po të kujtoj dhe një gjë, që sa herë është festu qlirimi i Kosovës, asë një herë nuk jam thirë zyrtarisht për të kënduar. Por kjo nuk i bën më pak të mirë të tjerët që ftohen, sepse po flasim për dy emra artistë shumë të mëdhenjtë, të cilët kanë dhënë kontributin e tyre në vitet më të vështira dhe një farë forme, kanë qenë edhe forcë si artistë dhe zotri Ilir Shaqiri, zonja Shkurte Feza, kanë bajt gjallë gjithat moralin luftarak me këngët e tyre. Të gjithë kanë vendin e vetë. Sigurisht, pa tjetër. Por kjo, si kur kjo të ishte në parlamentin e Shqipërisë, edhe të ishin gjërat analoge, si kur UÇK-ja të ishte edhe Shqipëria të ishte shiru, në qovë se unë dhe isha në vendin e tyre dy artistve, dhe u kësha dhërë organizatorve ku është filani, edhe ne nuk mundëm i pa uknu marshi UÇK-s. E kuptoj plëtsisht. Në mos në kusti më fejtë të shi. E kuptoj plëtsisht. Në regu, zotri Vladi, falimderit shumë për kohën dhe për qëndrimin të në qëndat për këtë seancë solemne që u bë. Kësëmë argëzuar, nderim dhe respekt për familjet e të shmorëve. Falimderit shumë për kohën, respekt dhe për juve, zotri Vladi. Ky është edhe reagimi i zotrit Arif Vladi, pasi...